Ndonë se ditë pushimi për shefin e ekzekutivit e hëna ka qenë ngarkuar. Në zyrën e kryeministrit Kurti kanë zbarkuar ambasadorët e shteteve të Kuintit. E nga aty u përcëllën mesazhet të shumta. Sipas dhënësit e qeverisë së Kosovës për barem kryeziu, i pari ekzekutivit ka ritheksuar se procesi i normalizimit të raporteve me Serbinë nuk duhet të përzihet me çështjen e antarësimit në KIE. Ne kemi rrugtu suksesshëm deri më tani, si Republikë e Kosovës, mbi baza meritore. I kemi të paktën opinionet apo mbështetjen e tre instancave të këtij institucioni. E kemi vlerësimin e juristëve eminent, të cilët kanë vlerësu dhe kanë arë në përfundim që Republika Kosovës i plëcon standardet për qenë pjesë e kësaj organizatë të rëndësishme. E kemi pastaj raportin e raportuesis zonjës Dora Bakojanis. Madja i ka folur edhe për asociacionin, për çka tha se kryeministri është përkujdesur që Kuintit t'ia bëj të qartë se antarësimi në KIE nuk duhet të kushtëzohet me asociacion. Antarësimi, përkatësisht procesi antarësimit të Republikës Kosovës në Këshillin e Evropës kalon ka Strasburgu, kurse çështja e asociacionit të komunave me shumicë serbe në kuadër të marrëveshjes bazike dhe aneksit të saj, është çështje e cila kalon ka Brukseli. Pra, janë procese të ndara. Bëhet gabim në qovë se këto dy procese përzihen, edhe në qovë se kjo gjë bëhet, përvec se është e pa drejt, e dëmton edhe procesin antarësimit Kosovës, proces meritor, antarësim meritor dhe tishte, po të një të nkohë edhe dialogën. Ndërka që a i ka shtuar se Kosova do të vazhdoj të insistoj për antarësim në KIE për shkak se e meriton dhe i ka plotësuar të gjitha kushtet. Por këto zhvillime, e sidomos vizitën e përfaqësuesve të shteteve të Kuintit, i ka parë si pozitive njohësi marrëdhënieve ndërkombëtare, Fidan Ukaj. Mendoj se joja e kryeministrit mund të jetë një jo e madhe edhe rrugës Kosovës për në Këshillin e Evropës, e që të ishte një lajm i keq për Kosovën. Ndryshe me 16 maj, Komiteti i Ministrave pritet të vendosë për kërkesën e Kosovës për antarësim, derisa janë përmendur edhe kushtet nëse do të vendosen për të thënë po antarësimit në këtë institucion të rëndësishëm.